Ku do kënaqesh pafundësisht shumë. Liqe zemër. Përshëndetje. Ju uroj një emision të mbar. Unë jam mamaja Adeles dhe e Angelos. Jam shumë emocionuar sot për të folur për fëmijët e mi. Unë nuk kam dy, kam tre. Tre fëmijë i kam të arrir dhe i kam fëmijë të mrekullueshëm. Jam mamaja më e lumtur në botë, sepse jam e plotësuar tërësisht. Mundi dhe sakrifica më janë shpërblyer në maksimum nga të tre fëmijët. Për sa i përket Adeles dhe Angelos, jo vetëm që janë dy balerinë të shkëlqyer, por talentin e tyre unë e kam spikatur që në fëmijëri, që në vogli. Ata janë munduar që të vegjër kërcenin në përshpi dhe unë nuk përtova për t'i quar ata dhe për t'sakrifikuar për ata në të gjitha llojet e kurseve të mundshme për t'arritur ata diçka. Dhe vërtet, ato arritën. Arritën ku janë sot. Sot, ato kanë arritur të dy të bëhen prima balerinë të teatrit të operës dhe baletit dhe jo vetëm aty, por madje dhe e kanë shpalosur profesionin atyre dhe në vëndet të tjera dhe në për Europë. Sigurisht, ka pasur shumë mund, shumë djerë, shumë lodhje, nga të dy palët, dhe nga mua, dhe nga ata vetë. Ata, gjithmon, janë me vrap dhe me nëzitim. Profesioni atyre është shumë i vështirë dhe shumë i lodhshëm, por shumë i bukur. Dhe unë jam nën shumë krenare. Unë do t'i thoja Adeles, që ti dhe Angelos, ti në sytë e mi, je akoma Adela e vogël me gjithse e bërë nën, me gjithse ke sjell një Lukas në jetë, një bebe të mrekullueshme, që unë kam fatin që po e rris, dhe jam nëna më e lumtur në botë, unë jam gjyshja e dy nipërve, Matiasit dhe Lukasit, dhe jam shumë e lumtur. Dua që ti them fëmijëve të mi, vazhdoni kështu si që jeni. Krenar dhe ball lart. Dhe punoni sa më fort, se me pun arrihet gjithçka. Adelo dhe Angelo, mami ju do... Sa shumë surpriza sonte, fix për fest, një shprehje, dashurie, një lidhje e madhe dhe e jashtëzakonshme, pa krahasueshme me asgjë tjetër e njerëzve të dashur dhe e familjes. E nuk mundet që gjitha ato gjërat bukura që the ti mos shpërbleshin me këtë zë të jashtëzakonshëm dhe me këtë ndjeshmëri madhështore të nënës tënde. Mami është shumë e veçantë, sepse në këtë video që pash, mami gjithmonë, sepse mua nuk më pëlqen të flas për veten, dhe kjo është hera e parë që unë vërtet jap një intervistë ndryshe dhe them disa gjëra që ndoshta ishte momenti, ishte studio, ishte biseda që unë fola dhe mami gjithmonë undohet të thot kush është Adela. Por, unë e thash gjithkohon, gjithë intervistës, ja, është shumë e veçantë për ne. Ajo ka rritur tre fëmijë dhe unë jam, dua të ndjek shëmbullin e saj. Sot jam nënë vetë dhe shpresoj që dhe fëmija im nesër tjeti suksesshëm dhe unë të ndjek hapat e saj.